Meditimi i atyre që punojnë për t'u afruar tek Allahu. Zoti im, bëje të vërtetë për mua shpresën time, mbylle punën time me të mirë, më bëj mua nga të zgjedhurit e tu, prej atyre që e kanë merituar mirësinë e madhe të Xhennetit tënd, me të cilin Ti i ke përgëzuar ata. Ai është shtëpia e bujarisë tënde, Ti i kënaq sytë e tyre duke të shikuar në Ty ditën e takimit së bashku. Ti i bëre ata trashëgimtarë të shtëpive të vërteta në fqinjësinë tënde. Kushdo që kërkon nuk gjen më bujar se Ti. As ata që kanë si qëllim nuk gjejnë më të mëshirshëm se Ti. Më i miri, i vetmi, më i mëshirshmi për të larguarit që kërkojnë strehim tek Ti. Drejt faljes tënde të madhe i kam shtrirë duart. Pas fundit të bujarisë tënde jam kapur me dyja duart. Mos më privo dhe mos më sprovo me humbje shprese. O Gjithëdëgjues i lutjes, o më i mëshirshmi i mëshiruesve.